Antarja PDK-s Hajrien e Bihu, e cila ka mbetur pa pun pas ndrimit të pushtetit në komun, këtë të shtune i nxori vetës pun. Ajo sot kishte dalë në parti për t'u angazhuar si opozitare kësaj komune. Ftoi edhe gazetarët që akuzat e saj ndaj qeverisjes Farça të zgjerroheshin sa më shumëve. Edhe kësaj radhe, Hajrien e Bihu e PDK-s pati kritika të ashpra në adresë të këtij pushteti për keqpërdorime në sistemin arsimit, si dhe në punësim të kuadrit pa konkurse dhe kritere. Kjo drejtori, duke injoruar tërsisht kuadrat e frizoi që besoj se kemi të mjaftueshëm punëson në shkollën ekonomike Faikonica, në lëndën e gjuhës shqipe, mesimdhënës edhe nga komuna tjera. Çka është më e keqja kësaj? Për individin absolutisht nuk kemi kur gjo, po me gjithse nuk është taksa pagu si komunës tonë. Kjo drejtori ka lejuar që mësimdhënset e saj, ende pa përfunduar gjithë më vjetur i parë, i lejan, marë me leje, udhëtojnë të familjarët jashtë vendit. Qëka është tragjikja kësaj? Si lejuhen ata mësimdhënësën dhe pa i përfundu notat e gjysmë e vjetërit parë, kush ka të drejtë të përfundoj notën e sesilit mësimdhënës për lëndën që e ebë të ata nëzënës dhe angazhon njërz jo adekuat vetëm sa për si e foqe, sa për t'i pletsuar ato orë. Zonja e Bihu akuzon drejtorinë e arsimit që nuk po i përfill as vendimet e Ministrisë Arsimet. Kjo drejtori dhe kjo kryetar në mënyrë të vazhdushme po shpërfillin vendimet e Ministrisë së Arsimit të Republikës së Kosovës, duke mos i kthyer në vendin e punës ata që i ka larguar për shkak të përkatësisë partijake, siç është rasti me drejtoreshën e fshatit vjetër Muharrem Shemsedini Shqipe Zeqirin. Kjo drejtoresh, për fatë mirë, ka pas edhe kualitete shumë të mira në arsim, komuniteti ka përkrau shumë, në bas të ankesës që ka bëhe, ka këthy Ministria Arsimit në vendin e punës, ndërsa këta vazhdojnë me avazën e vjetër, nuk e respektojnë ligjet. Dega PDK-s akuzat për arsim, po i përsërit tash e 3 herë me radhë në konferenca shtype. Ndërkaq, në anën tjetër, drejtues të pushtetit lokal në disa raste i kanë mohuar këto akuza si të pabaza.